Seks në publik. Nëna njeh djalin nga pamjet e videos. Ja reagimi i saj. Mendonte se askush nuk do ta shikonte në ato 90 sekonda të çmendura, kështu siç i quajti ai. Por në fakt ishte dikush që i kishte pikasur duke bërë seks në publik, pranë stacionit të trenit dhe i ka filmuar. Një student 23 vjeçar përfundoi në qendër të skandaleve në Britaninë e Madhe pasi video bëri buj. I riu po kryente marrëdhënie seksuale me një vajzë me flokë të kuqe më të madhe se ai në moshë. Dhe përfundon raportin seksual në vagonin e trenit. Por sikleti i filmimit shkoi më tej, pasi mori një telefonat nga ëma e cila e pyeti: "Ti je pikërisht në atë video?" Ishte pikërisht ëma ajo që e kishte njoftuar se pamjet kishin përfunduar në rrjetet sociale.